Dhe një pyetje, ka bërë një studim shteti se sa do fitojë nga kjo marrëveshje, sepse ka shumë njerëz që ju akuzojnë që nuk është investim, por është një lobby. Unë jam mësuar me akuzat e njerëzve, jam mësuar edhe me... Po mund të thoni shqiptarëve se sa do fitojnë ata? Po ka mundësi mos ndërpresësh kur bën pyetjen? Ka mundësi mos ndërpresësh kur bën. Siç nuk të ndërpres unë do dal konkretisht siç më thot mua logjika, se po dola unë konkretisht siç thot logjika e atyre që përcjellin përmes teje pyetjet, i bie që nga një sa do fitojnë nga ky projekt sepse janë pronat e qytetarëve shqiptar për të cilat ju po negocioni. Që nga një palë pa logjik, të bëhemi dy palë pa logjik, kështu që juve e bët pyetjen tuaj, tani më lejoni të japun përgjigjen time sepse është gjithmonë e njëjta histori me ju, e cila ka të bëjë me edukatën në fund të ditës dhe në fillim të ditës. Edukata duhet në fund të ditës dhe në fillim të ditës t'i bashkoj të gjithë njerëzit pavarësisht se mund të kenë komplet pozicione ndryshme dhe pavarësisht se njëra palë mund të ketë pa logjik, siç është rasti i palës tuaj dhe pala tjetër kërkon të arsyetojë. Ju lutem një shifër sa fitojnë shqiptarët në këtë rast. Shqiptarët nga gjithçka ne po bëjmë po fitojnë në këtë proces dhe do të fitojnë në këtë proces. Çka nuk imagjinoj deri para disa vite përpara, sepse nxitja e këtyre zhvillimeve, realizimi i këtyre zhvillimeve, pasuron shqiptarët, pasuron të gjithë shqiptarët, pasuron Shqipërinë, rrit ekonominë e Shqipërisë, sepse turizmi është një industri e cila stimulon zinxhirin e prodhimit, sepse të huajt që vinë vizitojnë Shqipërinë për të pushuar, për të eksploruar, për të parë, konsumojnë këtu, konsumojnë çfarë prodhojnë bujqit dhe fermerët, konsumojnë çfarë ju ofrojnë të gjitha ata cilët janë në shërbim, konsumojnë të gjitha ato që gjithë zinxhiri i shërbimeve krijon. Dhe nga ana tjetër, Shqipëria sot, për fatin e mirë të gjithëve dhe për fatin e keq të mendjeve të smura, është komplet një vend tjetër. Sot ne diskutojmë për një projekt dhe për një propozim që deri para disa vitesh do të ishte i paimagjinueshëm. Sot ne diskutojmë për ekselencën e turizmit botëror që kërkon të hyjë në Shqipëri. Sot ne diskutojmë për të vendosur... Ekselenca është një kompani që është krijuar në vitin 2021, sepse sot i Kushner nuk ka eksperiencë në investimin. Ignorantia non est argumentum. Ju lutem mund t'ja jepni një shifër se sa do fitojnë shqiptarët, sepse nuk na keni dhënë akoma një shifër, ka bërë një studim shteti shqiptar sa do fitoni një shifër, ju lutem. Sot ne diskutojmë për një Shqipëri e cila përmes këtyre zhvillimeve bëhet konkurruese e drejt për drejt e atyre që janë luanët e Mesdheut që i kemi rreth e rrotu, që nga Kroacia e Malizi deri tek Greqia poshtë, kështu që të tjerat pastaj janë muhabet e kotë, sepse për të ardhur tani tek përgjigja, flasim për një aplikim të cilin ne do ta shfrytëzojmë në një proces sipas ligjit dhe mbi të cilin ne do të negociojmë pjesëmarrjen e shtetit në atë investim e të tjera. Kurse ju flisni për dokrafinin. Apo mendoni